Po, po, groj. Kështë gjuar është të në groj, ju? Po, jo, jo, dy gjovi që qanin aty, ato në kratët, shu kështu dhe, u për pësime. Edhe kaq. Po, kushtë të qovi në ambulancë? Në ambulancë, ata erdhe në spitali. Erdhe me morë. Lajmëruan që më të mos, kurajta unë kështë njërës. Po kishën pasur probleme për para, si një kje? Po kush e di, bre, po të si ne i kemi kushërinë, ne të mirë i njojmë, si i njojmë. Për të i satë se unë i kam... Djali qëtë, djali... Po të që si gjithë. Djali të që si gjithë njërzit. Qa të thimë? Po si, si ndijeni ju pas se njërjeq? Po si ndijemi, po së shto gjë e mirë, si të ndijesh? Gjë e mirë është? Të rri. Gjera të si kërës. Kishë pasur konflikten për parë? Për sot? Po të ashi, po të ashi konflikte pa, dhe mund të kemë pasur, a kush i di ato në shpiz, në sy mbrenda me shpiz të tyre që si e kini halë, kështu që. Sot ishin zënë, apë? Nuk e din, pa ishin zënë, dhe se. Si që thonë ata, kështu që një pirë që unë i tia, kështu i goditur. Kështu, pa? Sa të themi, kështu,